Deputeti i BDI-s Blerim Bexheti mbrëm në emisionin Debat në Shenja ka folur për zhvillimet rreth brenda Aleancës Kombëtare për Integrim, për reformat e paralajmëruara të BDI-s me figura të reja. I pyetur rreth 2 mbledhjeve përgatitore të mbajtura në Reqic, Bexheti tha se kanë qenë mbledhje të zakonshme dhe në funksion të kongresit që do të mbahet më 20 dhjetor, ku presin që të dalë më e mira nga ai kongres. Përndryshe, i pyetur nëse ka ambicie për të qenë sekretar organizativ dhe pjesë e kryesisë, ai deklaroi se të gjithë do të kontribuojnë në BDI, nëse mbetet edhe vetëm si antari i BDI-s. Kështu që ka ardhur koha që në këtë kongres edhe të ketë ndoshta për herë të parë në një kongres ku do të ketë ndryshime edhe më të mëdha kadrovike, pasi që për ne janë shumë e rëndësishme edhe orientimet programore, po edhe njerëzit, cilët do të dinë ta realizojnë atë përcaktim programor. A është e rëndësishme, a do të jem unë, apo s'do të jem unë, kjo është më pak e rëndësishme, shumë më pak e rëndësishme. A do të jetë ndonjëri nga kolegët e mi, a s'do të jetë, është shumë më pak e rëndësishme, foli për vete, po edhe për disa kolegë tjerë, me cilat edhe ne jemi bashkëpartiak, kemi bashkë bisedu, të gjithë dojnë më të mirën dhe të gjithë janë të vetëdijshëm për situatën në shtet dhe regresin që po ndodh në çdo sferë të jetës. Ndërkaq, sa i përket kallëzimit penal që u ngrit ditë më parë kundër Blerim Bexhetit, i njëjti në emision tha se kjo është një tendencë që sipas tij është bërë me porosi të Izet Mexhetit deri tek Kristian Mickoski. Po ashtu, sa i përket deklaratave të zëvendës kryeministrit Arben Fetai se janë në negociata me disa deputet të opozitës që t'ju bashkangjiten atyre, Bexheti tha se këtë qeveri e ndjek kompleksi i mospasjes së legjitimitetit etnik. Ai po ashtu kritikoi edhe këtë qeverisje përgjatë 2 viteve, duke thënë se po i tregojnë dështimet e tyre. Ata 2 vite po i bëjnë që qeverisin. 2 vite ata dalin flasin çdo ditë për dështimet e veta duke u thirrë në alibi se nga pushteti i kaluam. 2 vite ata menaxhojnë me buxhetin e shtetit. 2 vite ata udhëheqin institucionet. 2 vite nuk ka asnjë progres në asnjë lëmi. 2 vite është fol për shkurtimin, për cënimin e ligjit për gjuhën shqipe në gjykatën kushtetuese. 2 vite ky shtet po funksionon pa balanser, pa balansues, sistem balansues se sa shqiptar, sa turq, sa bosnjak, sa maqedon punësohen. 2 vite nuk ka asnjë lëvizje në procesin integrues. Tutje, Bexheti shtoi se edhe pas zgjedhjeve lokale ata ndihen inferior, nga se për Këshill kanë 23.000 vota më pak. Ai tha se BDI dhe Ahmeti dinë të dëgjojnë zërin e qytetarëve, ndaj dhe për këtë shkak i kanë fituar zgjedhjet ndër vite.